Sigurisht që porti i Durrësit është një nga projektet më të mëdha, jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë Ballkanin. Pasi jeni ndjeni që porti i ri i Durrësit në Porto Romano nuk do të shërbejë vetëm Shqipërisë, por është i lidhur me dy porte të thata, me portin që do të ndërtohet në Strug për të shërbyer Maqedonisë Veriut dhe portin që do të ndërtohet në Prishtinë për të shërbyer Kosovës. Megjithatë, për të dhënë përgjigje të gjitha akuzave të këtyre ditëve për sa i përket këtij projekti strategjik, e para punës zanafila e krijimit të Porto Romano si zonë industriale e dedikuar fillon në vitin 2009 nga qeveria juaj. Në vitin 2009, me vendim të kryeministrit Berisha në atë kohë, u vendos që të krijoj një pjesë e re portuale për transportin e likuideve. Ashtu si dhe sot, kemi në Porto Romano dy koncesione të mallrave likuide, të cilat operojnë aty prej vitesh. Madje, e gjithë zona është shpallur me destinacion për përpunimin e këtyre mallrave në rrugë detare dhe plani i parë zhvillimor i zonës daton në vitin 2009-2010. Ndaj, kjo tematik duhet përbënte konsensus mes palëve dhe duhet ishte të gjithë dhe akord pasi ju e keni dizenjuar zonën e Porto Romano si një zonë industriale detare. Megjithatë, akuzat vazhdojnë, sot pyesni pse po bëhet me parat e buxhetit të shtetit dhe më nuk besoj që ju e keni në të vërtet këtë pyetje, është thjesht një demagogji momentale cilën po përdorni, pasi ju keni dëgjuar shumë mirë prej dy vjetësh që ajo zonë nuk do të jetë vetëm një zonë detare tregtare, po do të jetë dhe një zonë militare e cila është dizenjuar tashmë dhe ka një koordinim dhe ne e kemi njoftuar këtë publikisht pasi kemi bërë prezantimin në selin qendrore të NATO-s para një viti. Është prezantuar si një zonë domosdoshme për ushtrinë shqiptare dhe për të gjithë partnerët dhe aleatët e NATO-s dhe ka nisur nga puna dhe ju këtë duhet ta dini që në këtë paketën prej 390 milion eurosh, e cila do të shërbej për ngritjen e strukturës bazike, 175 milion janë të dedikuara për punime në infrastrukturë detare parsore, ku ka të bëjë me kanalin hyrës, ka të bëjë me basenin, sigurisht edhe me dallkthysin, që nuk do t'i shërbejnë vetëm portit tregtar, po do t'i shërbejnë edhe portit militar që do ngrihet në zonë. Ky investim është pjesë e angazhimit tonë si antar të aleancës dhe është përgjegjësi e Republikës Shqipërisë për të rritur përqindjen e investimeve në mbrojtje në raport me PBB-n e vendit. Në këtë këndvështrim kemi të bëjmë me aset publik, i cili nuk mund të ndërtohet me PPP, apo nuk mund t'jepet me koncesion palëve të tjera, pasi është një aset kombëtar i një rëndësie të veçantë, ashtu siç ka ndodhur edhe me asetet e tjera të infrastrukturës kritike. Nga ana tjetër, me të vërtet, jemi të keqardhur, ndihemi të shqetësuar, që opozita përdor këtë projekt me strategji rajonale, për ta kthyer në një kal betejë, pasi me të vërtet këtu preket interesi kombëtar, preket interesi të gjithë shqiptarëve dhe kjo nuk është një çështje për ta kthyer në një lojë politike. Ndërkohë, për sa i përket zhvendosjes së portit të Durrësit në zonën e Porto Romanos, më lëni që t'ju sqaroj, pasi thoni që do ngelet Durrësi pa port, nuk i dihet nëse do ndërtohet. Ky është projekti më transparent dhe më i detajuar që Republika e Shqipërisë ka bërë në historinë e pluralizmit, pasi gjithçka, çdo hap, nga studimi i fizibilitetit, tek projekti i detajuar dhe gjithçka tjetër janë bërë përmes garave ndërkombëtare. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për mbylljen e një porti dhe hapjen e një porti tjetër, por këtu bëhet fjalë për dy porte. Një port turistik që do t'jetë ai që sot është porti tregtar dhe një port tregtar dhe militar në zonën e Porto Romanos.
Sigurisht, ju e dini, por përsëritja është mëma e dijes. Përsa i përket portit turistik Marinës së Durrësit, ju të gjithë e dini që aty ka një ndërmarje të përbashkët midis investitorit të huaj dhe qeverisë shqiptare. Dhe qeveria shqiptare aty gëzon 33% të aksioneve dhe sigurisht do të jetë një nga portet turistike më të rëndësishme të Mesdheut. Dhe nuk përjashton dhe as nuk vë në risk pasjen e një porti tjetër komercial dhe militar në zonën e Porto Romanos. Kini parasysh që kostot e portit të Porto Romanos, si që kemi deklaruar dhe si që janë të shprehura dhe në akti normativ, janë 390 milion euro, kjo kosto pa të vëshët, të ardhurat të parashikuara nga dy projektet portuale. Në Durrës janë 280 milion euro të ardhurat direkte nga Marina e Durrësit si dividend. Ndërkohë që 1 miliard euro të ardhurat nga tatimet, taksat dhe kontributet që sjell ky projekt, pra projekti i Marinës Durrësit. Pasi ka një keq informim, kur thoni që ka përjashtim nga taksat, pasi nuk ka asnjë përjashtim nga taksat përveç taksës së infrastrukturës, që ka qenë pjesë e negocimit dhe e marrëveshjes. Për të gjitha taksat e tjera, sigurisht do të performoj ashtu si që parashikon ligji fiskal në Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë, kini parasysh që porti i ri që do të ndërtohet në Porto Romano, porti i ri cili është dizenjuar nga një nga kompanitë e ekselencës, nga Royal Haskonin, kompania holandeze, parashikon që të ketë dy fishin e thellësisë të porteve që ne kemi pasur derim sot në Republikën e Shqipërisë, duke krijuar kështu një pol të ri ndërkombëtar të industrisë detare. Një port të ri ndërkombëtar i cili parashikon që të dyfishoj volumet të cilat përpunohen sot në portin e Durrësit, duke rritur kështu të ardhurat direkte dhe indirekte në ekonominë shqiptare. Përsa i përket kredis që ju thoni, duhet keni parasysh e para punës që nuk është e Bankës Botërore, ka qenë një kredi e Bergjit, e cila është aplikuar për të marrë në 2010-ën dhe në 2019-ën, mbas 9 vitesh, kur është bërë aprovimi i saj, Republika e Shqipërisë kishte avancuar me një strategji të re detare për ngritjen e marinave turistike, pasi marina turistike duan në këtë vend ku priten 14 milion turist. Nuk mund të thoni sot që duhet vazhdojmë të mbajmë në zemër të Durrësit, një port i cili ngarkon dhe shkarkon mallra ndotëse për ambientin, krijon ndotja akustike dhe pa dyshim një trafik nga automjetet e rënda që nuk mund të jetë në asë një zemër të një qyteti europian që parashikon të jetë një nga pikat më të rëndësishme të turizmit në Mesdhe. Dhe më lëni që t'ju kujtoj diçka, nuk bëhej fjalë për zgjerimin e portit të Durrësit, bëhej fjalë për përforcimin e kalatës 1 dhe 2. Përforcimi i kalatës 1 dhe 2 duhet të bëhej për të shtuar kapacitetet mbajtëse të këtyre kalatave përsa i përkistin mallrave të tonazhit. Ndërkohë që strategjia e re kombëtare detare ka të bëjë me një zhvillim të mirë studiuar, ku i jepet përparësi turizmit dhe krijohen nukla të reja detare përsa i përket një modernizimi total të kësaj industrie. Kështu që rini të shet, me BN e kemi diskutuar gjërë dhe gjatë këtë projekt, me BN kemi dakordsuar për anullimin asaj kredie e cila mbas 9 vitesh nga aplikimi nuk përputhej me strategjinë kombëtare të vendit tonë dhe nuk besoj që ndonjëri nga ju nuk e kupton që në 9 vite vendi ndryshon pozicionet ekonomike, ndryshon qasjen që ka ndaj tregut dhe sigurisht asgjë nuk është shkruar në gur dhe prandaj janë kontratat, prandaj janë marrëveshjet që dhe të rishikohen.
Kështu që porti i Durrësit duhet ishte krenaria juaj, ashtu si që është krenaria e çdo shqiptari. Ju nuk duhet merë një çdo projekt dhe ta bëni copash, sidomos kur bëhet fjalë për të vendosur Shqipërinë në një pozicion të ri geopolitik dhe duke i dhënë Shqipërisë një rëndësi të veçantë, jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por në gjithë Mesdheun. Faleminderit. Nuk po e marrë fjallën për replik, vazhdoj fjallën time në emër të qeverisë për sa i përket portit të Durrësit për të informuar qytetarët shqiptar. Nuk ka shanse që të besoj njëri në Durrës, në Shqipëri apo në rajon, se çfarë thoni ju është e vërtet. E para dhe e fundit për të thënë, bëhet fjalë për një nga projekte strategjike më të rëndësishme dhe nuk do të rriteshin kapacitetet e portit të Durrësit me përforcimin e kalatave. Merrni dhe lexoni relacionin për sa i përket kredisë së asaj kohe. Kredia asaj kohe kishte të bënte me përforcimin e kalatës 1 dhe 2 të ndërtuar. Të ndërtuar mbi 50 vite përpara dhe që duhet i përgjigjej sasive aktuale të cilat përpunoheshin në portin e Durrësit për shkak të dëmtimeve që kishte nga koha. Nuk është folur kur në atë procedur kredimarje, se donacioni është fjale madhe, në atë procedur kredimarje nuk është folur kur për zgjerim kapacitetesh, është folur për përforcim kalatash. Dhe kredia është anulluar në bashkëpunim të plot me komisionin dhe në bashkëpunim të plot me Berzhin. Ndaj, diçka që është mbyllur në vitin 2019, nuk na ka detyruar...